Këta të vegjël u mblodhën nga të gjitha trojet shqiptare. Për të katërtin vit me radhë në klubin Rilindja, po mbahen gara futbolli për nder të ditës së çlirimit të Prishtinës. Gati 600 fëmijë, 36 ekipe janë pjesëmarrës, do të thonë plus trajnerët, plus stafi, do të thonë veç jemi gati 700 veta, mirë po gjithçka ka shkuar mirë, shumë pozitive. Në gara që përmbahen për grup moshat U9 dhe U11, dikush u shprej gëzuar që arriti të shënoj edhe gol. Kina fitu dy lojt të cilat i kina pas, po ashtë edhe kum shënu një gol edhe kum bot dy asista. Nga këto ndeshje një lojtar edhe u lëndua. E një portier u mërzit teksa nuk arriti ta mbroj portën. Ekipi nga Lugina Prishejves arriti të shkojnë në kualifikim që imposhti dy ekipe kosovare, po në turneon e tretë radhës si pos në ditin e çlirimit të kryeqytetit këta erdhen edhe për një arsye tjetër. Dhe vërtet një kënaqësi e madhe për klubin ton, sepse gjithë troje shqiptare mblidhen këtu në katërne dhe është shumë e rëndësishme për fëmijët tanë që njoftohen me fëmijë të tjerë. Gara do vazhdoj edhe të dielën ku ekipet fituese në të dy kategori do fitojnë çmime prej 500 eurosh. Kompletohen edhe skuadra.